Besojmë ju kujtohet ky fakt, para zgjedhjeve të 25 prillit 2021, Kryeministri Rama, Kryebashkiaku Veliaj, ministrat dhe deputetët socialist, bën fushat me faktin se Lulzim Basha kishte riparuar pa leje të arracën e dëmtuar të apartamentit të tij. Pra, qeveria, policia e bashkia kishin zbuluar dhe filmuar këtë shkelje ligji, që nuk ishte themel mbi tok, por të arraca e një palati 12 katësh të cilët e trumbetuan si shkelje ligji, madje sa për show, quan dhe toga me policë të shtetit dhe të bashkisi dhe inspektor të teritorit. E përmendëm këtë rast si krahasim pas aksionit për të sekuestruar objektet pa leje, të cilin e filluan me pallatin 9 kate të liçenit të ndërtuar nga i forti i pushtetit Lul Morina, personi skeduar nga drejtësia shqiptare dhe vendeve perëndimore si tutor, prostitutash dhe trafikant droga. Pra ata që zbuluan punimet në tarracën e Lul Bashës nuk e pan pallatin 9 kate të Lul Morinës, megjithse është ndërtuar në mes të sheshit dhe mbi kryet e Tiranës në zonën më të preferuar e më të populluar të kryeqytetit. E kam parë të gjithë, por kam bërë sikur nuk e ka parë asnjë drejtuese nënpunës që ka detyrim të merret me konstatimin, raportimin dhe bllokimin e ndërtimeve pa leje e mbrojtjes së territorit, nga që ndërtuesi është mik personal i kryeministrit Edi Rama. Kjo miqësi mes tyre dihet nga të gjithë shqiptarët, madje edhe nga agjencitë ndërkombëtare që kanë në mbikëqyrje Lul Morinën, por edhe vet Rama e ka bërë publike duke inauguruar hotelin Morina. Madje u bë blogeri këtij hoteli me thirrje për ta frekuentuar e për t'u punësuar të rinjt. Kryeministri ka bërë sikur nuk e ka parë pa çka se pallati 9 katësh u ndërtua te liçeni i that, ngjitur me hotelin që inauguroi. E kur nuk tha asnjë fjalë i madhi i pushtetit, nuk guxuan të flisnin e ta preknin as të vegjlit, madje as ministresha Balluku, që gjithë krekosje i vuri shiritin e sekuestrimit dhe mbajti një fjalim për barazin. Nuk guxoi as ministri i Brendshëm Bledar Çuçi, as kryebashkiaku Erjon Veliaj, as shefi i komisariatit të zonës, as drejtori i policisë së Tiranës, as trimat e policisë bashkiake, sepse e dinin që Lul Morina është miku i naltmadhnisë së Surrelit. Pran pallatit 9 kate Edi Rama ka kaluar 3 herë kur ka shkuar për të dhënë ide te kompleksi Tulipan Residence, që po ndërton në Farc bosi i Bolvo Oil Behar Çukaj, por edhe sa herë ka shkuar për mbledhje qeverie dhe për relax te sorti i Gjergj Lucës në Elbasan. E gjërsa pallatin nuk e shikon të kryeministrin, nuk e kanë parë as ministra, deputet, drejtues të policisë e bashkisë Tiran, që në atë zonë kanë apartamentet, villat, lokale e zyra biznesi. Me që Rama zbatimin e ligjit e filloj nga pallati i miku të ti për të përcjell mesazh pa ansie, barazie para ligjit, po i bëjmë këtë pyetje. A do t'ja sekuestroj Lul Morinës dhe dy hotelet në Himar, që kanë ndërtuar pa leje si shtesa të resortit Drimadhes Drim Morina? Të shojmë, por urojmë që kjo lëvizje të mos mbyllet me 4-5 goditje, por të vazhdoj sekuestrimi i palateve, kullave të ndërtuara pa leje, pa çka se do prishen interesat dhe ekuilibrat brenda kupolës së PS-s, nga që ndërtues pa leje janë parelin trafikant, kriminalët e biznesmenët që janë miqtë shtetarëve, madje edhe vetë shtetarët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.